Nuk kam premtuar. Po na ka premtuar dhe nuk do vej unë po lekët. Ë? Kush e premtoi për lek? Ata. Ata ka e marrë. Nauta, si vene me? Po, i mori. A ishte në ata, ishte në aji e buan nove, bileri, ishte bileri, dhe në ata du t'i apën lek, unë nuk duhe lek e thash, edhe në edhe i pasaj. Po, në dëshme? 100.000 lek këta. Po, një vorë. Sa në da ishte të shpinë? Isha unë nuse dhe mamaja. Pranua t'ju? Jo, nuk pranua. Po, banor t'ju të dëshmiut. Pa, që disa shë pak ishin. 900.000 lek për person. Po. Sa personat të tjerë u fëtëm bërna? U fëtëm... A dhe këtëm? U fëtëm shumë. Po fëtëm unë dhe në që. Gligon mërkuri. Deri tani s'keni marrë asgjë. Do. S'keni marrë. Atere, ju... Niko Panajotin. Po? Edhe thjesht na thanë që 100.000 lek njëri, 100.000 lek tjetri që të votojmë. Jemi tre veta, unë, Vjera edhe Burri. Po? Si për votat? Nuk e di, për Belerin. Po kur do t'i merrni këto lek? Nuk e di, mbas. Pranuat, pranuat për dinar. Si do të vetoni? Nuk e di se do të vërtetoni, vërtetimi atyre. 200.000 lek. 200.000 lek për sa? Për tre persona. Kush do? Pordon? Po do të shmintoj. Jo, nuk më ka thënë. Bravo. Nuk më ka thënë. Fredi nuk më ka thënë gjë, Fred Beleri. Tjes më ka thënë Niko Panajoti, që jepi a votën Fred Beleri. Edhe lekët, dhe të lekët. Edhe lekët a i të një. Urdo? Në orën 4 të mëngjezit. Në shpia, në orën 3 pa 10. Kako e valë? Mariklinda Mërkurje.